Kryesia klubit të futbolit Besa e PES në mbledhin e fundit të soj, ka zyrtarizuar pranim dorëzimin e postit të presidentit të klubit nga zotri Bakir Buri tek zotri Astrid Krasniqi. Zotri Krasniqi, pronari kompanis Play for Win, më të marë postin e ri në prezencën e kryesisë e klubit, ka shpalosur edhe synime që ka në kryet e klubit e Besës. Unë gjithmonë kam punu fer, edhe do të punoj fer, po edhe ekipet tjera të shetut e dhe të punojnë fer se fer ju del. Unë falemderoj mas pari familjen time që kanë kriju kështu, bana kështu që shë jam, edhe vetën mas nej që kom arrit të punoj edhe me shumë vite në Gurbet, të kthena në Kosovë, të punoj edhe të ndimoj spari vendin tem, ku është Peja. Më gjithë se jam lind një fshat afër Peje, nuk është larkë, Turjak, edhe kam dimu gjithmonë sa kam mujtë, edhe zbashkë me vlaun tem Arbenin, do të ndimoj edhe në të ardhmen, shtu që unë me Arbenin morëm një iniciativë që ta ndihmojmë Besën, ta kthejmë Besën ku ka kanë. Unë kam marrë ta ndihmoj Besën, ta shëtuti jam unë presidenti Besës, nuk mund të thomë diçka se kush qka do të metë, po unë jam presidenti, në të ardhmen zbashku do bëjmë matë miren që mujmë për Besën. Presidenti i ri klubit Besa, Astrid Krasniqi, i pyetur nga mediat për synime dhe vizionin e ti për investimin e stadiumin, Shahin Haxhi Islami, ndër të tjera tha. Nuk më të flas shumë, po do të punoj që do të jetë stadiumi më i mirë në Kosovë. Krasniqi ka premtuar që në fillim edhe kthimin e ish futbollistëve të Besës, që sot i mbrojnë ngjyrat e klubeve tjera. Do i kthejmë ata që kanë ikur. Nga ana tjetër, ish kryetari i klubit Besa, zotri Bakir Buri, ka mirëpritur angazhimin e kompanisë Play for Win në sponsorimin e përgjithshëm të klubit, si dhe në marrjen e timonit të klubit nga ana e Krasniqit. Gëzohem që i bane fund u zgjidh çështja e sponsorit, edhe u hek prej radhjet ditës dhe njëre çështja e financave. E falenderoj sponsorin i cili na ofru Play for Win, zotri Astriti, dhe i dëshiroj sukses në udhëheqjen e klubit më të tjeshe. Besës gjithashtu i dëshiroj që ta thot fjallin më së thomë vendimtare në kampionat, po tjetë ajo që ka qenë para 2-3 viteve, të i përsëris sukseset e më parshme edhe të vazhdoj edhe sukseset edhe jashtë ndërkombëtare do zvoti shoha në hapën edhe dyrt e FIFA-s edhe UEFA-s edhe atëherë të ta thot edhe fjallin e vetë edhe jashtë shtetit tonë. Gjatë takimit me kryesin, pas konferences për shtyp, të pranishmeve i është drejtuar dhe Haki Shatri, përfaqësues nga Play for Win. Për aqë sa kom pasur rol në këtë angazhim, për me fillu me ngjall edhe materialisht edhe me ndihmu klubit Besa, duhet po njihun personalisht të obligim e po besoj që e shprej edhe menimin e juj, më falenderu kryetarit komunës, zotit Ali Berisha, që është angazhu jashtë zakonisht shumë me gjithë sponsor, me gjithë njerëz cilët dhe të mbështesin klubin, dhe të përkrojnë edhe të asigurojnë një bazë për i më jetë matutje. Në ndrejtimin e presidentit të ri të klubit, Astrid Krasniqi, Besa nesër është vëllëndeshën kampionane në stadiumin e qytetit Shahin Haxhi Islami në ora 13, ku për kundërshtar është ekipi i Hajvalis. E hyrja do të jetë falas për të gjithë dashamirët e futbolit.